Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje, Mefail Bajqinovci ka thënë se nuk do të ketë një propozim tjetër nga radhët e Vetëvendosjes për t'u mandatuar nga presidentja Vjosa Osmani për formimin e qeverisë së re, sipas afatit kushtetues, brenda 10 ditëve të ardhshme. Sipas tij, Albin Kurti është fituesi i zgjedhjeve të 9 shkurtit dhe i mandatuari i vetëm për t'u bërë kryeministër, duke akuzuar partitë e tjera shqiptare që nuk e votuan formimin e qeverisë Kurti 3. Ai tha se gjasat janë reale që vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Për qeveri tjetër ne nuk ka gjasa dhe nuk ka mundësi për shkak se dihet sa mandatar është kryeministri Kurti. Më nuk ka pazare të tilla sikurse përpara me terminale doganore në të cilat vendoseshin njerëz me nga 5 deputet. Populli e ka dhënë verdiktin dhe kryeministri Kurti është më i votuari dhe i ka 48 deputet, së bashku me minoritetet jo serbe i kemi 56 deputet. Por fatkeqësisht LDK-ja na i mbylli dyert dhe nuk deshi që as ta konstituoj kuvendin dhe as formimin e qeverisë. Nuk e di nëse do të shkojmë në takimin tek presidentja, sepse këtë e vendosin organet e partisë, tha Bajqinovci. Kryeministri në detyrë i Kosovës dhe mandatari për formimin e qeverisë së re Albin Kurti nuk ka arritur t'i sigurojë 61 votat e nevojshme për të nisur mandatin e tretë në pushtet. Në këtë situatë, njohësi i rrethanave politike dhe i shefi i misionit diplomatik të Kosovës në Tiranë, Sylë Ukshini, ka sugjeruar që Lëvizja Vetëvendosje ka ende një mundësi tjetër brenda afateve kushtetuese për ta propozuar një mandatar të ri për kryeministër. LVV ende e ka një tjetër mundësi për të propozuar një mandatar për kryeministër, siç është për shembull Glauk Konjufca, nëse mendon se ai mund t'i marrë votat e mjaftueshme në kuvend. Nëse partitë politike nuk dëshirojnë ta dërgojnë vendin në zgjedhje, mund të formohet një qeveri teknike kalimtare, e cila do të merrej vetëm me përgatitjen e zgjedhjeve, siç bëjnë shumë shtete demokratike, ka deklaruar Ukshini. Ai ka theksuar se kompromisi është thelbi i demokracisë dhe ka bërë thirrje për shmangien e gjuhës përçarëse. Operimi me terma tradhtar, ju jeni me Beogradin e të tjera, duhet të shmangen në diskursin ton politik, ka shtuar Ukshini. Sipas Kushtetutës së Kosovës, nëse përbërja e propozuar e qeverisë nuk e merr shumicën e nevojshme të deputetëve, presidenti duhet të emërojë një mandatar të dytë për kryeministër brenda 10 ditësh, i cili ka gjasat më të mira për ta formuar qeverinë. Gjykata ka sqaruar se presidentja nuk ka diskrecion të pakufizuar, por duhet të bazohet në kriterin e gjasës më të madhe për të formuar qeverinë, pavarësisht nëse ajo parti është apo jo fituese relative e zgjedhjeve. Ky mandat mund t'i jepet sërish partisë fituese nëse ajo deklaron gatishmërinë dhe mundësi reale për shumicën ose cilës do parti tjetër nëse ajo paraqet prova konkrete për mbështetjen në kuvend. Vlen të theksohet se nuk ka asnjë ndalesë mbi kandidatin individual në tentativën e dytë, pasi termi kandidat tjetër nënkupton vetëm raundin e dytë procedural, jo ndalimin që i njëjti kandidat të mandatohet përsëri. Pas dështimit të Kurtit, partitë opozitare kanë deklaruar se nuk do të bëjnë shumicën dhe se vendi duhet të përgatitet për të shkuar në zgjedhje të reja. Kreu i PDK-s, Memli Krasniqi, tha se do t'i kërkojë presidentes Vjosa Osmani që menjëherë të shpallen zgjedhjet, të cilat sipas kushtetutës duhet të mbahen brenda 40 ditëve nga data e thirrjes.